Policia e mbajti të fshehtë e emrin e të penduarit. Personi me inicialet NG duket se ka zbardhur skemën e disa prej atentateve që kanë tronditur opinionin kohët e fundit. Për herë të parë, tha kreu I policisë së Tiranës janë zbuluar jo vetëm ekzekutorët, por edhe porositësit e vrasjeve. Për herë të parë, policia e shtetit ka arritur të zhvillojë hetime të gjithanshme mbi persona të dyshuar si vrasës me pagesë dhe aktivitetet të rënda kriminale. Duke zbardhur zinxhirin e plot që nga porositësi vrasjeve të ndërmjetësuesit e deri te ekzekutorët e vrasjeve. Qoftë me armë, qoftë me eksploziv. Arrestimi I Julian Sinanit, I dyshuar si vrasës me pagesë pak ditë më parë në Tiranë, nuk kaloi në heshtje nga media, por vrasjet në të cilat ishte përfshirë ai mbetën të pathënë. Katër ditë më pas policia goditi një organizator mirëfillt kriminale. Julian Sinanaj mendohet se është ekzekutuesi dhe vendosi I dritolit. Drejtori I policisë së Tiranës e quajti atë një ekspert. Gjithçka ka nisur pak ditë më parë me arrestimin e shtetasit JS 30 vjeç nga Vlora, I cili ishte mbajtur në vëzhgim nga policia e Tiranës, pasi dyshoi si autor I mundshëm I disa veprave të rënda penale dhe person me rrezikshmëri të lartë kriminale, pasi kishte njohuri të posaçme në prodhimin dhe vendosjen e eksplozivave të telekomanduar. Julian Sinana ishte I padënuar më parë në Shqipëri, ndërsa policia greke e kërkon si të përfshirë në 20 vrasje. Marion Mitro ishte në përgjim nga policia dhe duke se e kishte zbuluar këtë gjë, ndërsa do të largohej nga aeroporti Nën Tereza, vlonjatit janë vënë prangat dhe I është komunikuar akuza. Prokuroria e krimeve të rënda ishte kujdesur që të siguronte urdhrin e arrestit në gjykat. Mitro akuzohet për akte terroriste të mbetura në tentativë ndaj prefektit të Vlorës Besnik Dervishi. Genis dhe Andon Mëhilla janë të dy kushërinj, pjesë të kësaj bande, dhe kanë qenë të padënuar më parë. Ata për momentin janë shpallur në kërkim. Atentatet e kësaj bande të zbuluara deri tani kanë qenë 6 dhe janë disa nga ngjarjet më të bujshme kriminale për opinionin publik. Banda akuzohet për akte terroriste të mbetura në tentativë ndaj prefektit të Vlorës Besnik Dervishi dhe vrasjes në rrethana cilësuese, edhe kjo e mbetur në tentativë ndaj kryetarit të komunës qendër Fredo Berberit. Vrasja e shtetasit Sokol Vejzi, ndodhur më datë 26 gusht 2012 në orikum të Vlorës. Vrasja e shtetasit Agron Qela, ndodhur më datë 20 gusht qytetin e Vlorës. Vendosje e lëndës plase në banesën e shtetasit Ardian Kolozi, ndodhur më datë 1 qershor 2013. Vendosje e lëndës plase në automjetin e prefektit Vlorës Besnik Dervishi, ndodhur më datë 13 dhjetor 2013 qytetin e Tiranës. Vendosje lëndës eksplozive në automjetin e shtetasit EB në qytetin e Vlorës më datë 31 gusht 2013. Vendosje lëndës eksplozive në motocikletën e shtetasit EB në rrugën transbalkanike të qytetit Vlorës, ndodhur më datë 24 tetor 2013. Gjithçka ka nisur pak ditë më parë me arrestimin